Kosovës. Dhe këtë, kur vidhe rreje, vidhe rreje, u bon bajat ata tjerë, a din, hmm? u ndrrun ata thënë, hajde se po dalim krejt, edhe me dreqin, jo me LVV, pa dhe dreqin për bojnë, a veç me dhjeku qëta, po. edhe i heqen. Po. Po tash elektorati i LDK-së kur po kthehet, po ju vjen zheg atyre se u kthy do të po, s'ka ka ku ky ndryshimi. Hu rrën, ka ka ku dhe kjo. Kthe nuk nena se ma mirë ka ku kena ku. Dhe ju kthy. A di ç'është në LDK? Në LDK elektorati i LDK-së është kthy fuqishëm. Dhe është ju kthy fuqishëm. Gjithë dhe vetë Vjosa deklarimi i Vjosa Osmanit se Albin Kurti po lun bixhoz me miqtë tanë E ka kthy komplet elektoratin e LDK-së ka LDK. Deklarimi i Vjosës që Albin Kurti po lun bixhoz me miq, e ka kthy komplet edhe unë e falenderoj. A menon që Vjosa Osmani ka me kthy LDK-së? Falenderoj për deklarimin e Vjosës, e falenderoj pej tokën në qiell Vjosa Osmani atë deklarim, sepse unë menoj ashtu. Bra. Po, a menon që ka me kthy Vjosa Osmani LDK? Po tash një herë presidente, Pa ne kështu me pa kry mandatin e presidentit nuk mundet me u kthy kërkush sepse ja ndalon kushtetutja. Po tash se çka ka me ndodh më një vjet e gjys, se edhe një vjet ajo ka presidente ose. Po ka me përkrah këtë zgjedhje, çfarë ta merr Po s'është e rëndësishme se s'ka të drejtë presidentja me u përzi në zgjedhje. Ajo ka të drejtë para se mu zgjedh, po kur zgjedhet ajo duhet me mbrojt, është gardian i kushtetutës. Po po me vetë faktin që pak e ka i ka shti Jo, ajo ka thonë diçka të vërtetë. Po jo, po me vetë faktin që është largu prej listës Guxo, jo, në jo, një farë forme. Ajo nuk u largu prej listës Guxo sepse s'ia dal ajo ndal kushtetuta, po e ka thonë të vërtetë për ë ndërkombëtarizimin e çështjes Kosovës dhe për problemet katërvjeçare që i ka pas Kosova me bashkësinë ndërkombëtare. Na nuk kemi pas nevojë me negociu me Serbinë. Na kemi pas nevojë me negociu vetëm me bashkësinë ndërkombëtare. Pse me negociu me Serbinë? Me Amerikën, shkurt. Veç me Amerikën e me Bashkimin Evropian dhe Serbinë me thonë, hajde negociojmë bashkë edhe qesim letrën, edhe i, Çka thotë Amerika, po. Edhe kryet puna. Na nuk kemi pas nevojë me shku në sanksione. Na kemi pas nevojë këtë qito që janë bon. Në veri me i bon, dhe ka, ka leju bashkësia ndërkombëtare me i bon, e ka leju bashkësia ndërkombëtare me, me luftu Radojçiqin, me luftu grupet kriminale, jo vetëm në veri, po edhe në jug e kudo që janë. Po, pa hi n'sanksione, pa bon, pa bon bëjmë, më të më mos i taraku pa kurgjë. Apo të thënë, po. s'kem pas nevojë. Pa na Këtë këto me bo, me, me ta. Me, me bashkësinë ndërkombëtare, me Amerikan. Mm. Apo kupton, me Amerikan, hajde bashkë, a, a di që kanë bo? Amerika ka shti në listë zezë Radojçiqin. A ka shti Albin Kurti. Po na kemi punu për atë punë. Na prej 2011-ës kemi punu, unë kom shku vetë e, e, dhe këtë pikë ne dhe 31 me, me KFOR-in Amerikan dhe e kemi, e, e kemi identifiku ka po vjen pasunia. Ka po i marrin paret. Amerikanëve ju interesoj këtë qysh me ja nalë financimin. Grupeve kriminale, na thonë. Tani kur ja nalë po. financimin, edhe kanë arrit E kanë bo, po. Edhe kanë shti n'listë zezë. Këtë kompanit ja kanë shti n'listë zezë. E vërtet. Dhe tash, na kemi pas nevojë me, me luftu krimin, mos me prit me bashkësi ndërkombëtare. Njëjta gjona me i bo, edhe me i pas miq. Jo me bo, mikun me i bo armik.